musliman, katolik, ortodox, hebre, pse jo, në fund fundit që të gjithë jemi njerëz të Zotit. Por ndonjëherë që ku lindin debate dhe ka edhe pasoja ndonjëherë debati, por në të vërtetë, duhet ketë apo jo ndasi fetare, sidomos ku bëhet fjalë në një rreth familjar të ngushtë, në një martesë, duhet të di se çfarë mendojnë shqiptarët. A vërtet e kemi atë tezën që neve bashkëtojmë me fe të ndryshme, apo nuk është se ja vëmë shumë veshin fest, nuk është se jemi shumë religjioz dhe prandaj ndodh kjo gjëja. Shkoj, më ndiqni. Ne shqiptarët e kemi si merit këtë çështjen e fesë që bashkëtojmë në harmoni, si mendon? Është e vërtetë, sepse kemi pas një shkëputje nga kjo, edhe është e vërtetë, ne i themi hajt më njësoja. Besoj që respekti ndaj njëri tjetrit është primar, edhe nuk është shumë të shta me rëndësi feja. Po, unë bashkëtoj për vete në harmoni. Unë jam me fesë muslimane, më shoqë është ortodox. Edhe nusën e djalit e ka marrë muslimane dhe ka më kënaqur shumë. Mirë është që të kemi debat fetar, edhe njerëzit ta dinë se çfarë besojnë. Kjo është diçka e mirë sepse duke ditur se çfarë besojnë do kemi dhe edukatën tamam, sepse po patëm edukatë, atëherë do të ndodhemi në një shoqëri më të mirë. Në përgjithësi shoqëria shqiptare është një shoqëri afetare për shkak të komunizmit, sepse ka ndikuar. Dhe si pasojë e kësaj, ne shohim dhe krime makabre, sepse feja ndikon në parandalimin e disa gjëra në kufizimin e imoralitetit. Njësoj janë, si katolikët, si muslimanët, e njëjti është. Ka një Zot. Pse duhet mendojmë ne që duhet bëjmë jo ndarje fetare? Absolutisht, absolutisht, unë nuk mendoj kështu. Është pendim personal. Nuk ka pse të ketë, sepse jemi njerëz të civilizuar tani, nuk jemi njerëz. Në shoqërinë e sotme, ekziston edhe një farë lloj tjetër rrezikush, indiferenca fetare. Indiferenca fetare është që të gjithë i bëjnë të këqij. Sot ekziston edhe një tabu që fenë e diallosin. E diallosin për shkak të disa krimeve që mund të bëjë. Kjo është diçka e gabuar, sepse krimi bën nga gjithë njerëzit. Po, është diçka e gabuar që të fajsos shfenë për krime që bëhen. Back in boy.